Dy faqe të plota e janë kushtuar misionit paqerruajtës të NATO-s në Kosovë, KFOR-it. Prania këtyre forcave sipas raportit vjetor të Aleancës Veri Atlantike për 2023-ën ka luajtur rol kritik në sigurimin e stabilitetit në Kosovë. Mes tensioneve siç thuhet të shtuara dhe rritjes së paqëndrueshmërisë në veri të vendit, ngjarjet në maj e shtator në Zveçan bën që sipas dokumentit aleatët të dislokojnë këtu rreth 1000 trupa shtesë. Si pasoj e kësaj që njëhet si përforcimi më i madh i KFOR-it në dekada, thuhet se tashmë janë katërfishuar patrullimet në veri. Vet prania NATO-s në Kosovë vlerësohet se mbetet vendimtare për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Aleanca sipas raportit 2023 është e përkushtuar në mbështetje të dialogut të lehtësuar nga BE-ja mes Kosovës dhe Serbisë. Ky proces konsiderohet platforma kryesore për gjetjen e zgjidhjeve që respekton të drejtat e krejt komuniteteve dhe ndërtimin e paqes së qëndrueshme që është në dobi të sigurisë në krejt Kosovën dhe stabilitetin e gjithë rajonit. Për të folur për këtë raport vjetor të ajnë të ndoli në konferencë dhe shefi Aleancës Veri Atlantike Jens Stoltenberg. A i tha se NATO-ja po bëhet më e fortë dhe foli për situatën e sigurisë në botë. Nisur nga agresioni i Rusisë mbi Ukrainë, për të cilën Stoltenberg tha se i duhet mbështetje në armatim. Pra, ky është një moment kritik dhe do të ishte një gabim historik që të lejohet Putin të fitojë. Ne nuk duhet të lejojmë liderët autokrat që të ecin tutje duke përdorur forcën. Kjo do të ishte e rrezikshme për të gjithë ne. Nga 11 marsi Aleanca Veri Atlantike NATO ka 32 vende antare. Shteti fundit që u antarësua është Suedia që i dha fund neutralitetit ushtarak 200 vjeçar.